Po, parimisht se cili person i cili ka mjet e financiare, mendoj që interesi i tina është me investu në patrimshmëri, ka raste të tila që nuk kanë ndoshta mjete, po ondër e kanë me pas një prund vitën. Detyrimisht investimi në patrimshmëri është elementi më i rëndësishëm që një person mundet me e bë për shkak të vlerës të mjeteve që ato mundën më urrit në të ardhmen. Ti mundesh mi pas mjetet në kulit, mirë po me to sa ke mujt me e blesët, ne e sërësën e blenë. Oshë dëshmi për shkak që qmimet e patrimshmërisë rritën për dit, mirë po vlera monetare mundet me ra. Kështu që investimi i patrimshmëri është mjetim nështë a majrën seshën për me erujt vlerën e pares. Si pik tjetër mundet me konë që mundesh me pas edhe ti parasysh që njëri si ti bën pak pare kësyr tri elemente miratu në fillim. Do më thonë elementi i parë është me ndru telefonin, do më thonë se e ka pas ma djetër tash e bën model ma tri. Elementi i dytë është me ndru veturën, do më thonë e ka pas një model, po tash kur ka bo pare, ndrën veturën. Dhe elementi i tretë është me bo shpinë, se e ka pas shpinë, po të pak të njërë në vim, gjdo është mja bo. Nëse se ka e blen tjetërën, kështu që mendoj që investimi patrimshmëri kudo në botë është investimi më i qëllueshëm, për shkak që ju tregova është mjet për kursimin e parës, domethënë me rujt vlerën e parës, që nesër mas nesër kur don ti me kthy prapë në parë e kthen më shumë, më shpejt edhe ki vlerë më të madhe.